Zoti Dokle, si ju gjeti politika? Kush ju thirri? Kush ju ftojnë në Partinë Socialiste? Jo, në Partinë Socialiste nuk më ftojnë njëri, sepse unë jam një nga themelusit e Partinë Socialiste, po në atë kohë, pasi kisha kaluar 17 vjetë në gazetën Puna, 10 vjetë si gazetar dhe 7 vjetë si kryeredaktor, një ditë prej ditësh më thirën edhe më dërguan në Zërin e Popullit. 3 ditë zëvendës kryeredaktor dhe pastaj kryeredaktor. Unë kam ndëjtur kryeredaktor i Zërit Popullit 7 muaj, por nga me që koha ishte shumë e ngatruar, shumë e zjartë, me shumë debate, ka njerëz që kujtojnë se kam qenë 7 vjetë në Zërin e Popullit. Dhe aty më ofruan që të kandidoj për deputet, dhe pastaj pak muaj më vonë, ne bëm themelimin e Partisë Socialiste, ishë një grupë intelektualish me cilët me shumë dëshiru Bashkova edhe unë, dhe bëm atë që ne mendojmë se e kemi bërë mirë. Ka mendimet ndryshme që thoshin që nuk duhet bërë kështu, duhet bërë ndryshe, por fakti që Partia Socialiste sot është një nga partit e majta të Europës lindore që ka mbijetu, sepse ka të tjera që po thuaj se janë zhduk. Si Greqia. Si Greqia, po në vendet tjera. Ma di edhe në Francë. Në zgjedhjet e fundit, Partia Socialiste e Francës mori 7% të votave. Dhe unë mendoj që ka pas një plejad politikanësh shumë të mirë, që me të vërtet nga një parti e cila kishte shumë pikë pyetje, u kthye pastaj në një parti moderne, në një parti që u pranua edhe në Internacionale Socialiste, një parti që ka provuar me dinjitet edhe vitet të opozitës, edhe vitet të pushtetit. Dhe natyrisht, një pjesë e madhe nga ky brez politikanësh tashmë nuk janë aktiv në politikë, ashtu si edhe unë vetë, por kanë ardhur politikanë të ri të cilët vazhdojnë një traditë të mirë të Partisë Socialiste, një traditë që do thoja, thelbi i saj është që pa reforma nuk ka zhvillim. Dhe angazhimi Partisë Socialiste në reforma, qoftë strukturore, qoftë edhe për degë të ndryshme ose sektor të ndryshëm të zhvillimit ekonomik dhe social, është një element shumë pozitiv i Partisë Socialiste. Natyrisht, duke e thënë këtë për Partinë Socialiste, nuk mohoj edhe vlerat e partive të tjera, se cila ka patur një rol të luaj, e kanë luajtur, diku mirë, diku keqë. Kjo është, si më thënë, realiteti shqiptar. Kjo është Shqipëria. Mund të bënim shumë gjëra më mirë, jo vetëm e majta, po gjithë bashkarisht. Çfarë mund të bëni më mirë? Çfarë mund të bënte e majta konkretisht, me që ju keni qenë? E majta duhet të bënte më mirë atë çfarë projektohet të arrijë deri tek njeriu i thjeshtë. Sepse, për mendimin tim, politika nuk fillon as në kangjëllat e kryeministrisë, as në oborin e presidencës, dhe as në sallat e parlamentit. Politika e vërtet dhe reale bëhet në oborin e çdo shtëpie. Nëse kjo shtëpi ka të haj, ka djemt në punë, ka djemt në shkollë, politika është e mirë. Ndërkohën që dhe kujtoj këtu një nga shkrimtarët e shquar të kohës, edhe ai është kandidat për çmimin Nobel, si edhe Kadareja e Yunis Shquar, Milan Kundera, ka një roman të tij ku ai thotë që politika dhe ideologjia tashmë kanë humbur rolin e tyre që e kishin dikur. Tani vendin e tyre e ka zënë imagologjia. Ndoshta kjo është përkthyer në shqip, ndoshta mund të thuaj imazhologjia, sepse e thotë, domethënë, përpjekja për të krijuar një imazh që nuk është real. Dhe thotë ka shumë njerëz sot që e besojnë atë që krijon imazhin, që e krijon propaganda. Vetëm teze e ime, thot, në fushat e Moravis në Qeki, nuk e beson se komshiu i saj nuk ka të haj buk. Që që thelbi politikës është që të futet në pragun e gjdo shtëpije. Dhe në këtë kontekst, edhe romani im e ka një thirje qoftë direkte, qoftë edhe indirekte për politikën. Që në qoftë se politika mbyll dyrët e shtëpive dhe oboret e tyre, si që thot një personazh, i ze gjëma e ferrave, atëherë nuk është politikë e drejtë. Dhe në Shqipëri ka shumë varfëri. Ose të paktën nuk është politikë e mjaftueshme. Mund tjetë e drejtë, po është e pa mjaftueshme. Si pas jush, cila ka qënë periuda me mire e Partisë Socialiste? Periuda e saj artë? Vështirë të a them këtë për gjithë Partinë Socialiste,
Po për vete mund ta them. Unë nga në karrierën time politike kam qenë nënkryetari partisë, sekretar organizativ, sekretari përgjithshëm, nënkryetar kuvendi, zëvendës kryeministër, kryetar kuvendi, por të gjitha këto që përmenda, për mua janë më poshtë në kuptimin e të ndjerit vetes mirë, se sa koha që unë kam qenë kryetari grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Në vitin 92 deri në 97 kam drejtuar grupin parlamentar dhe mendoj që në atë periudhë kam bërë punën më të mirë për emancipimin e Partisë Socialiste bashkë me kolegët e mi dhe për të krijuar një imazh sa më të mirë për këtë forcë politike, por natyrisht edhe për ta futur të forcë politike në një rrugë që të kontribonte për zhvillimin e Shqipërisë. Do t'ju ngacmoj dhe pak, në cilën periudhë ka qenë grupi më i mirë i Partisë Socialiste? Me që sot akuzohen shumë për biznesmen në parlament, për... Shko, prapë, unë nuk doa të flasë për grupin më tej, sepse nuk më takon të bëj këtë krahasim, por për parlamentin mund të them që cilësia e parlamentit ka ardhur duke rënë. Ky është mendimi im, ka ardhur duke rënë qoftë edhe në mënyrën se si bëhet debati, qoftë edhe në mënyrën se si ballafaqohen argumentat, qoftë edhe në mënyrën se si diskutohen programet politike të atyre partive që vinë në pushtet, por edhe nga pikpamja e nivelit intelektual të deputetëve. Më dhe unë mbaj mend se çfarë serioziteti kishin njerëzit në studimin, diskutimin, argumentimin dhe ndryshimin e ligjeve. Ndërkohë që në vitet e fundit të qenës time në parlament, unë vija re që kishte edhe deputet që votonin në një ligj pa e lexuar fare. Nuk është të thënë që çdo ligj ta studiosh, po të paktën të kesh një DNA fillestare, se kuptohet që ata që janë të ekonomisë do të thellohen te ligjet e ekonomisë, ata që janë të kulturës, të arsimit, të shëndetësisë do thellohen te ligjet e sektorit të tyre. Por ama një deputet duhet të di çfarë ndodh në parlament, duhet të di cilat janë ligjet që diskutohen në parlament. E para. Por nuk është ky thjesht vetëm ky problemi. Ka shumë deputet që po t'i thrisni ju këtu në këtë bisedë dhe t'i pyesni çfarë libra kanë lexuar, unë nuk e di a i bëjnë dot 1 2 3 4 5 me 5 gishtat e duarve, jo më shumë. Dhe ky është handicap. Me siguri që është handicap, sepse deputeti, si edhe të tjerë në poste të rëndësishme, që mund mos jenë deputet, po kanë poste të tjera të rëndësishme, së pari duhet të kenë kulturë. Së pari duhet të kenë kulturë dhe kulturë të përgjithshme, së dyti kulturë profesionale dhe së treti angazhim serios dhe të sinqert në detyrën që kryejnë. Kjo vlen për të gjithë, po mbi së pari vlen për deputetët. Megjithatë, të gjithë ngrem pyetjen si përfunduam në këtë pikë, si erdhëm në këtë pikë me të tillë deputet, me të tillë parlament. Duhet të ishim më mirë, jo më keq. Normal që duhet të ishim më mirë, por një farë përgjigje mund gjendet edhe në këtë librin tim. Një ftesë për lexim atëherë. Shikuesit do ta marrin përgjigjen brenda në libër. Si është dita juaj sot, zoti Dokle? Jeni kushtuar 100% letërsisë? Jo, 100%, sepse jam kushtuar edhe jetës shoqërore, kuptohet. Unë tashmë nuk bëj gjë tjetër veç se përpiqem të rikuperoj statusin tim të qytetarit thjesht. Dhe në këtë kontekst, qytetari thjesht përveç leximit apo të shkrimit ka edhe obligime të tjera, dëshira të tjera, pasione të tjera. Unë mundohem të dëgjoj edhe muzikë, të shoh edhe filma, të shkoj edhe në teatr, të kontaktoj me miqtë, me shokë, dhe jo vetëm të letërsisë, kontaktoj me agronom, kontaktoj me aktor, kontaktoj me regjizor, kontaktoj me njerëz që kanë një gzim familjar, kuptohet, është jeta e një qytetarit të zakonshëm. Po rekuperoni, atë kohën e humbur. Po, e rekuperoj, po, sepse realisht politika të shkëput nga shumë gjëra, dhe kjo është një handikap i politikës, por edhe i vetë politikanit, sepse duhet bërë përpjekje që mos shkputesh. Kjo është e para, dhe pastaj pjesën tjetër ja kushtoj leximeve, sepse tash një kohë të madhe duke u marrë me politikë,
politika nuk të linte të hike, të kap me ato kthetrat e veta dhe nuk të letë të shkosh drejt letërsis apo drejt leximeve. Dhe në këtë kontekstin e rikuperimit të përgjithshëm, po rikuperoj edhe kohën e leximeve, të rileximeve të autorëve që unë i kam për zemër, të ndoj përkthimi me raste, nuk e kam si obligim personal përkthimi, por... Ju përkthimi nga spanjishtja? Po, nga spanjishtja përkthej. Kam përkthyer pak, nuk jam marrë shumë me përkthime, kam përkthyer disa eset Markesit, disa poezit Pablo Nerudës, që janë dy shkrimtarë nga cilët unë i admiroj. Nga më të dashurit, e përkthej. Nga më të dashurit, po, dhe i ledzoj her pasere, u rikthem. Më dhëmë, para... Në vitin 2001 kam lexuar një libër të Markesit, në momentin që po jepja dorëheqje nga kryetari i kuvendit, madje e citova në fjalën time të dorëheqës si kryetari i kuvendit, e citova atë libër, dhe tani pas 16 vjetësh po e rilexoj me një kënaqësi tjetër. Libri realisht, kur e lexon për herë të parë, krijon një ndjesi, dhe ndjesia e leximit të dytë është krejt tjetër. Unë mendoj që është madje më e mirë. Dhe vjen një moment që jo vetëm ti lexon librin, po edhe librit lexon ty. Sepse ne librat na lexojnë. E ka thënë një estet i njohur që librat na lexojnë, në kuptimin që po marrim një roman të Ismail Kadares ose një eset të Ismail Kadares. Jo çdo kush ndjen të njëjtën gjë. E në këtë kontekst, ai libër na lexon neve, çfarë ndjesish na përcjell, dhe çfarë përjetojmë duke e lexuar këtë libër. Dhe ndryshe e përjeton X-i dhe ndryshe Y-i. Njerëz të ndryshëm, pra e perceptojnë ndryshe, e në këtë kontekst është libri që i lexon ata që e kanë në dorë. Dhe pjesa tjetër pastaj është të shkruarit. Tani lidhur me të shkruarit, po bëj një parantezë të vogël. Ky është libri i dytë që unë kam shkruar për si roman. Romani i parë është Vajzat e Mjegullës. Dhe në 2015-ën, në mos gabaj? Po, e kam shkruar në 2014-ën dhe është botuar në 2015-ën, ndërkohë që në 2016-ën u përkthye dhe u botua edhe në Sarajevo. Ndërkohë libri i dytë është në i farë kuptimi është vazhdim i librit parë. Në që kuptim është vazhdim? Vazhdim është sepse ngjarjet zhvillohen po në të njëjtën gjeografi letrare, po i themi, që natyrisht është gjeografia e zonës nga unë vi, Gora e Kuksit, dhe Gora, sa për ta ditur, është një krainë unike, me traditat, me zakonet, me kulturën, me gjuhën, ndërkohë që është ndarë në tre shtete, dhe më dhe në 9 fshatra janë në Shqipëri, 18 fshatra janë në Kosovë dhe 2 fshatra në Macedoni, që janë gjitur me njëri tjetërin, dhe dikur martoheshin, pastaj i ndau kufiri, tani për fatë të mirë, ato 18 fshatra që dikur ishin në Jugoslavi apo në Serbi, tani janë me Kosovën dhe mardhënjet midis fshatrave të Gorës në Shqipëri dhe fshatrave të Gorës në Kosovë janë gjallëruar, sepse mbaj mend që kur isha unë i vogël, Kuksi as llogaritë për qytet. Ndërkohë, qyteti ynë ishte Prizreni. Dhe njerëzit, kur shkonin në Prizren, nuk thonin po shkojmë në Prizren, por thonin po shkojmë në qytet. Dhe madje një nga personajet e librit parë, që është një personaj njohës i traditave, i historisë, e thotë për Prizrenin, aji nuk është qytet, po është qytet i parajsës. E duan, ato zona e duan Prizrenin, dhe unë kam konstatu me knasi që edhe shqiptarët në përgjithsi e duan, dhe nga erë, thonë, ku do shkojmë? Shkojmë të hamë një drekë në Prizren. Po dhe përveç kësaj, ka shumë gjera për të parë dhe për tjetu në Prizren. E pra, Lulet e Skajbotës janë vazhdim i Vajzave të Mjegullës, me një diferencë kohë prej 20-25 vjetësh. Pra, nuk është, unë kam konceptu, jo si trilogji, sepse në trilogji duhet këtë vazhdimësi personajës, po unë kam konceptu si një triptik, dhe dy romanet e këti triptiku tashmë janë në duart e lexuesve, ndërsa të romani tret kam shkruar vetëm 12 faqe. Jeni në proces. Jam në proces dhe besoj që do e shkruaj, natyrisht
Unë nuk jam si disa që shkruajnë shumë edhe shumë shpejt. Merrem shumë me detajet, merrem shumë me gjuhën për të zëvendësu një fjalë. Fjala vjen, duhet gjesh se ka aty këtu thonë, për një moment u bë kjo, për një qast u bë kjo, po ka fjalë shqipe që e zëvendësojnë këtë. Dhe ka me të vërtet një pasuri gjuhësore, qoftë jugu, qoftë veriu Shqipërisë, të jashtëzakonshme, dhe ne duhet i çmtojmë këto fjalë. Dhe unë përgjithsisht tekstet e këtyre dy romanëve unë i kam redaktuar 7 herë. Dhe një nga redaktimet është... Perfekcionist. Ja, gju. Dhe kjo është gjë e mirë, sepse gjua si po humbet rrugës. Perfekcioni është i vështirë për të arritur, por një nga redaktimet, unë ja kushtoj fjalëve. Për të gjetur fjalën e përshtatshme, fjalën e bukur shqipe, që tinglon shumë më mirë se sa ajo fjalë që ka hyrë kontraband në gjuhën tonë. Zoti Dokle, faleminderit që ishit në studion e Pazitën Top Channel me këtë rrëfim kaq të këndshëm. Faleminderit edhe juve. Dhe unë uroj që ta kemi së shpejti në dorë edhe librin e tretë të këtij triptiku, nëse mund ta quajmë. Pa bërë 7 redaktimet nuk do ta kemi në dorë. Faleminderit. Dhe ndërkohë të tre librat pastaj kanë një rrjedh, një lidhje logjike, po jo personazhesh dhe nuk mund të quhen trilogji, po triptik. Faleminderit. Faleminderit ju dhe keni një emision shumë të këndshëm. Faleminderit. Shkojmë në publicitet.